Gjykata e Shkodrës ka dhënë 10 masa të reja sigurie në ngarkim të pjesëtarëve të grupit kriminal Bajri, për 9 prej të cilave janë ekzekutuar, ndërsa një shtetas është shpallur në kërkim. Sipas policisë, një pjesë e tyre ndodheshin më parë në burg për akuzat e para që janë ngritur në kuadër të operacionit OAZ. Ata akuzohet se bënin punësime me anë të kanosjes tek Spitali Rajonal i Shkodrës. Vendosnin gjoba, trafik droge, vjedhje dhe shpërdorim të tyre. Gjatë operacionit janë kontrolluar 6 banesa, ndërto dhe banesa Jonida Muratit ku u gjetën dhe u sekuestruan një shumë e konsiderueshme të hollash prej 9000 euro. Policia njoftoi se drejtuesi i grupit Behar Bajri ushtronte ndikim të palishëm në Spitalin Rajonal të Shkodrës me qëllim që Jonida Murati, e cila ishte e punësuar formalisht si infermiere në këtë spital, në të njëjtën kohë përfitonte edhe kreditimin e pagës. Ndërkaq 5 nga anëtarët e këtij grupi kriminal, për të cilët u bë dhe ekzekutimi i masës së re të sigurisë, janë ndaluar më parë dhe ndodhen në burg.